Të nderuar besimtarë, të dashur miq, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju. Takojmë sërish në një tjetër puntatë e emisionit Koha për Syfyr. Dhe në emisionin e sotëm do flasim për sinqeritetin, siç thuhet ndryshe edhe shpirtin e veprës. Shpeshherë gjejmë edhe krahasimin që një vepër pa sinqeritet është si një trup pa shpirt. Dhe për të folur për këtë temë kemi të ftuar imamin e xhamisë së Selitës, Zotin Ahmet Numanaj. Mirë se erdhët. Mirë se gjetë. Si dhe drejtorin e kulturës dhe arsimit KMSH Dorian Demetja. Imam, ta fillojmë fillimisht me fjalën ihlas, sinqeritet. Çfarë do të thotë? Atëherë falenderojm Zotin Xhelel Xhelalu, paqja mëshira Allahut qofim Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe në vijim, i falenderoj dhe ju për emisionin, Zoti ju bekoft, sepse është një emision me të vërtet fryt të dhënës për shoqërinë që ne jemi. Sinqeriteti është diçka që pastron zemrën e njerëzit, largon gjërat që e dëmtojnë zemrën e njerëzit, sepse siç është në të gjuhën arabe, sinqeriteti është të pastrosh diçka nga papastërtia. Dhe më së shumti që fokusohet Islami është pastrimi i zemrës. Dhe sinqeriteti do të thotë që të pastrosh zemrën tënde dhe ta lidhësh atë me atë që krijoi atë. Kjo do të thotë me fjalë sinqeritet, që të barazosh veprat që ke me programin e zemrës. Momenti që ne bëjmë diçka, do të programohet nga zemra jonë. Ne shohim që në Kur'an kemi edhe një sure që i kushtohet sinqeritetit. Dhe thuhet që është sa një e treta e Kur'anit. Pse ka kaq vlerë? Pse ka dhënë Zoti kaq vlerë sinqeritetit? Sepse është njohja e Zotit Xhelel Xhelaluhu në momentin që ne flasim për sinqeritetin. Dhe po ta shohim që sebebi i zbritjes së surës Ihlas është në faktin që Kurejshët dhe i dytarët e asaj kohe të Mekkës e panë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i drejtoi njerëzit në drejtimin e zemrës dhe në drejtimin e saktë të saj, që ishte me Zotin Xhelel Xhelaluhu. Dhe ato i shkuan profetit Muhamedi alaihi wasallam dhe i thanë: "O i dërguari, o Muhammed, na njih ne me Zotin tënë, kush është Zoti jot? Që t'ilë si shka, kush është Zoti jot?" Atër e zbriti direkt sura Ihlas. Kullu Allahu hëd, Allahu sënët, lem ju lidu, lem ju lëd, o lem ju kullahu kufuën hëd. Kjo është, si me thonë, njohja Zotit, bitaka, që quëtë herkarta që gjithë musliman do t'a di njohin në kryusin e ti, që thuaj që Zotit është një dhe i vetë. Kjo është sinceriteti, që të thotë, thuaj me zemën tate, me shpirtin tate që ju e përmendëm më herët, që Zoti Xhelel Xhelaluhu është krijuesi jon, furnizuesi jon, ai i cili krijoi gjithë botën, krijoi njerëzimin, po dhe udhëzoi ata, po jo vetëm udhëzoi, po e mati dhe rrezikun për t'i furnizuar ata. Ky Zot nuk ka nevojë për ne, po ne kemi nevojë për të. Nuk ka ngjashë me të. As krijes, as me lek, dhe as gjë. Prandaj neve duhet të adhurojmë Zotin Xhelel Xhelaluhu nëpërmjet këtij sinqeriteti. Dhe për ne sura Ihlas, që është surja, si më thonë që e di çto i madh dhe i vogël, po, profeti Muhammed alayhi salam e vuni që besimtarët ta këndoj në namazin e sabaut. Sunet e namazit, profeti alayhi salam nuk e lënte kurr. Kullu Allahu hadin, Ihlasin. Në të sunet e të sabaut. Po lezon shumë shpejt. Gjithashtu në tavafin e ku bëjmë muslimanët, ka një makam Ibrahim, që muslimanët kur marrin tavafin shkojnë te makami Ibrahim, qendrimi i Ibrahimit që ka bërë. Dhe një prej surave që këndojmë aty është prej sunetit që lidhet me Ihlasin. Sepse është, si më thon, pasqyra e njësimit të Zotit, e njohjes së Zotit para Kabës. Po gjithashtu është dhe rukje. Profeti Muhammed alayhi sallatu selam i ka bërë rukje në momentin e Ihlasit. Sepse momenti që neve kemi fëmijët tanë për me problem në fetën tonë e të tjera, kemi shqetësime, momenti që shprehim pastrimin tonë, zemrës tonë, duke kërkuar nga Zoti gjithësisë, në rëmit i sinceritetit, shërimin, Zotit shëron. Pra ndaj dhe Ihlasi ka pozit shumë të kjeta jonë. Dhe pra ndaj dhe Zotit Xhelel Xhelaluhu vendosi tek surët treshja, që është treshja e fort e Kur'anit. Pra ndaj, si shë thatë dhe ju, është një treta e Kur'anit. Një prej sahabëve, Zotit qofti kënaqën me të, e këndon të shumë në masë. Deri sa, dikush e thaë dërgjë Allahot, filani për këndon shumë surën Ihlas. Tha pejgamberi alayhi salam e thirrja te, dhe tha
pse vepron ti me këtë sure kaq shumë? Thoi dërguar Allahut, në këtë sure ka cilësinë Rahmanit, cilësinë e gjithëmshirshmit, që aty përmendet Ar-Rahman, ëh, që është kulhu Allahu, Allahu është i gjithë Rahmani, mëshirshëm. Thoi pejgamberi selam, ti me këtë sure do të futesh në xhenet. Ti me këtë sure do të futesh në xhenet. Pra ne ka shumë rëndësi të madhe kjo sure dhe edhe kur themi ihlas për shkak pasule ihlas ose ndërgjë kulhu Allahu për ndjenjë të popullit për shkak. Fakti ihlas si që do thotë qëllimi i pastër, pra larg interesave, larg lëvdatave, larg qëllimeve të ndryshme. Sepse sot për shembull në shekullin 21 kemi këto lidhje sociale dhe kanë vënë edhe disa njerëz për shembull që ngjelin qefin në momentin ku nuk i bën pëlqime. Sepse për shembull nëse ai ka bërë diçka, ka hedhë diçka, edhe këtë ka bërë me qëllimin e pastër për të fituar kënaqësinë e Zotit, nuk duhet të shikojmë tash se sa është numri i pëlqimeve apo sa ndikës kemi, sepse kjo e cënon një çik sinqeritetin tonë. Sepse njeriu mund ta shikojë dhe mund të bëjë verifikimet e veta, po jo të zbresi në zemër edhe të bëhet keq. Edhe jam çudit për shumë disa njerëz të cilët janë ngel hatri, janë ngel qefi, kanë ata që s'kan fort pastaj me vlajnë vet kuptimin e saj çfarë ka bërë vetëm nëpërmjet këtyre. Prandaj pra diçka që bëhet me një qëllim të pastër, me sinqeritet. Për shembull kemi në historinë e profetëve, imam do ta di shumë mirë që kemi nga ata profet për shembull të cilët megjithëse kanë predikuar me vite të tëra, shumë pak ndjekës kanë pasur. Si ban? Bile thonë që nuk kanë pasur disa. Por kjo nuk e ka prish sinqeritetin e tyre. Punën e tyre, sepse ata punën e vetë kanë bërë. E kam bërë me ndërgjegje, me sinqeritet të pastër, pastaj çështja e ndikësve është një çështje që i përket Allahut të lëshëm. Se sa veta mund vit brapa është çështje e Zotit. Se e hap Zoti zemrën apo jo, është ne nuk duhet të ngatrohemi me punët e krijuesit. Ne duhet të bëjmë punën tonë me sinqeritet. Atë vepër që bën profeti është amaneti i Zotit për ta përcjell mesazhin e Allahut të lëshëm edhe njerëzve të tjerë, por jo duke u bërë të sëmur ose si më thon të varu prej asaj se pse nuk më dëgjoj ose pse nuk kam ndjekës ose pse nuk, pra gjitha këto lëvdatat titujt që merren për shembull, ndoshta mund ta dëmtojë sinqeritetin ose personi nuk është i fortë në zemrën e tij duke mbajtur qëllimin e vetëm për të fituar kënaqësinë e krijuesit dhe jo. Po. Ne dim shumë mirë historinë e tre njerëzve përpara të cilët do të merren në ditën e llogarisë. Që është dietari, luftëtari dhe i pasurit, thot profeti Jun sallallahu alajhi wasallam, tre grupe njerëzish pra të cilët merren më përpara në llogari për punën që kanë bërë. Dhe kur merre dietari për shkakun, do thotë çfarë ke bërë ti me dinjë që të kam dhënë, do thotë Zoti. O imam i Zotit, unë dijen e kam marrë, e kam fituar dhe e kam dhënë, e kam përcuar njerëzve, e kam dhënë njerëzve domethënë thjesht për të njohur ty, thjesht domethënë për të bërë, për të fituar kënaqësinë tënde dhe i thot gënjen i thot Zotit. Ti me të vërtetë ja ke shpërndarë dijen njerëzve, e ke bërë këtë punë, por nuk e ke bërë për të fituar kënaqësinë time. Ti e ke bërë që thonë njerëzit se dietari i madh është ky. Edhe njerëzit ashtu thonë thot. Merren i thotë një dhe ashtu zvarr çon gjene. Pastaj vin luftëtarët. Çfarë bëre me jetën që dash e pyet Zotit. O imam i Allahut, luftova aq shumë për gjithë jetën tim derisa në fund dash shpirtin. Dhe këtë e bërë për të fituar kënaqësinë tënde. Gënjeni, thotë Zotit. Ti me të vërtet luftove dhe jetën, po jo për të fituar kënaqësinë tim. Qëllimi yt ishte që të mersh grata, që të thoshë se sa trim i madh është ky. Dhe faktikisht njerëzit e thanë këtë. I thotë engjëve merreni, zbat çon xhenet. Pastaj vjen tjetër i pasur. Çfarë bën me pasurinë që dash? Pyet Allahu të lëshëm. Moj malli Zotë për gjithë të robi. Unë pa gjithmonë do të justifikoj të robi. Unë e harxova pasurinë, e harxova për bamirësi, thjesht për të fituar kënaqësinë tënde. Gënjen do i thotë Zotit. Ti me të vërtetë dhe për bamirësi, po edhe që të njerëzit thonë, shif sa bujari i madh që ka ky, duke edhe për kënaqësinë time. Pra shikoj vepra, po të shikoj me kujdes. Vepra është e mirë e bukur. Në pamjen e parë, mirë për qëllimin ndryshon, qëllimi nuk është krijuesi, pra nuk është fitimi kënaqësisë krijuesit, por për disa interesa, qofshin këto lëvdata, interesa ose më duk për shumë ku diun diçka tjetër të kësaj natyre, pra ndër shumë e rëndësishme. Dhe më që jena kemi Ramazanit për ta mbyllur,
kam dëgjuar njerëz për shkakun disa numri pagët natyrisht, por që thonë për shkakun shqyrë që erdhi muja e gjerimit se thotë po mbaj 10 ditë. Masi kemi 10 ditë se na bën mirë 10 ditë. Por shkakun këtu do të kemi pak kujdes, sepse nëse e pjestim njëtin tonë, këtë formë pjestohet edhe se vabë, nuk e marim të plotë. Ne nëse do ta gjërojmë, e gjërojmë vetëm se është obligim. Pastaj, nëse sill kjo obligim, disa të mira tjera, qofshin të shëndetësore, qofshin në formë tjera, është një çështje që Zoti të ka dhënë. Janë primërisht si Zoti. Primërisht si Zoti. Po jo ta kesh ti qëllime, shikoj se edhe përfitoj edhe këtë, shikoj se marr edhe këtë. Qëllimi duhet të jetë i pastër. Prandaj edhe thon profeti që kush bën një të mirë, i jepen atit nga 10 deri në 700 më shumë sevape. Kjo lloj gratë, për shembull, këtu futet se sa i si herë kemi qenë neve në punë apo në babisë që kemi bërë. Imam, po të shohim përveç surës Ikhlas, në Kur'an kemi edhe shumë ajete të tjera që e përmendin sinqeritetin. Do të thënë çfarë duhet, çfarë kërkon Zoti të arrijmë anë këtyre ajeteve? Allahu xhel xhelaluhu fillimisht i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku i thot fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, që do të thot o Muhammed, do të adhurosh Zotin i sinqert në këtë fe, që do të thot feja islame nuk urdhëron vetëm se duke qenë i sinqert siç e tha dhe profesori, dhe i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte një njerëz më sinqert, po prapë urdhëruar që në adhurimin, që janë adhurimet prej fjalëve, prej veprave tona të fshehta dhe të dukshme, duhet që neve ta shoqërojmë sinqeritetin. Pra ne thot Allahu në Kur'an në ajetin tjetër për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, umirtu na abudallaha mukhlishan lahu ad-din, dhe jam urdhëruar, thot Muhamedi alaihi wasallam, që ta adhuroj Zotin prapë te adhurimi i sinqert në këtë fe. Po gjithashtu dhe profetët e Zotit, të gjithë profetët para Muhamedit a.s. nuk janë urdhëru vetëm se të adhurojnë Zotin, të falin namazin me sinqeritet. Po ma umiru illa li abudullahi mukhlisina lahu ad-din. Dhe nuk i urdhëruam ne ata, qoftë profet dhe njerëz, vetëm të adhurojnë Zotin të sinqert në këtë fe. Prandaj dhe profesori që e përmendi pak më parë historinë e Buhurirës, subhanallah. E Buhurira kur ka thënë këtë hadith që të çohen me fjalë për njerëzin për xhehenem, e janë këto tre vepra: dija, pasuria dhe fama. Dhe e Buhurirës i ka rënë tre herë të fikët kur e ka dëgjuar këtë hadith. Dhe kur e ka thënë këtë hadith, dhe sahabët radiallahu anhum, kur i thonë o Buhurira, më thuaj një hadith që e ke rrit nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E Buhurira u çu dhe tha atë që tha profesori. Dhe sa po e tha hadithin e parë, kam dëgjuar Muhamedin sallallahu alaihi wasallam për tre i ran fikët. U çu prap i ran fikët. U çu prap i ran fikët, pastaj e tha këtë hadith. Garancia e sinqeritetit në vepra. Prandaj sinqeriteti, si më thon Allahu subhanahu wa taala tek këto ajete, na jep neve që ai i cili përball nërmjet të shfaq, atë që shfaq dhe atë që fsheh, është njësoj për të, që quhet me fjalë prej arabëve ose dietarët te suetul amal, bejne el medhi wa dhem wa bejne el batini wa zahir, të jetë stabil puna kur ti e shfaq tek njerëzit e kur ti e fsheh atë, kur ti lavdrohesh pa dëgjuar, është njësoj kur të ti qortohesh për diçka, për punën që bën. Mendi që bën një punë për hir të Zotit, nuk ndikon ashtu siç tha te i dashuri, nuk ndikon as falënderimi i tjerëve tek kjo punë, po as qortimi i tjerëve, nëse është bërë për hir të Zotit xhelal. Dhe prandaj te Zoti xhelalu ka thënë këtë në Kur'an që njerëzit fokusohen shumë tek adhurimi i Zotit, që të jenë sinqertë. Cilët janë ata njerëz që kanë virtyt sinqeritetin? Çfarë cilësish ka? Po, të parët janë ata cilët kuptojnë, si me thonë, qëllimin e sinqeritetit, dhe të janë besimtarët. Nuk ka sinqeritet pa besim, sepse i cili beson Zotin Xhel Xhelalu dhe të jetë sinqert. Dhe momenti që besimtari
paraqitet tek Zoti Xhelel Xhelalu me besimin e tij të pastër, do të thotë me fjalë që ky është i sinqert. Dhe marrin besimtarët, si më thon, veshjen, uniformën e sinqeritetit në rangun e parë. Si më thon që dhe këto janë të parat cilët fokusohen për sinqeritetin e tyre, se Muhamedi alayhi salatu sallam thot në hadithin e Buhurirës, kur e pyeti Buhurira radhiyallahu anhu, sa kush do të jetë në shefatin ta ditën e gjykimit? Kush do të jetë në shefatin ta ditën e gjykimit të dërguar Allahut? Sa e Buhurira, a tha pejgamberi alayhi salatu sallam, kush ka thon fjalën la ilaha illallah, që janë besimtarët, që besojnë Zotin Xhelel Xhelalu, adhurojnë atë, është dëshmia. Është dëshmia. Mukhlisan min qalbihi. Khalisan min qalbihi. Të jetë i sinqert në atë që thot. Për sinqeriteti dhe besimi në shpirtin e xhenet. Po po, është një dhe vetme. Prandaj ajo që pyetët është që prej të njerëzve që e fokusohen tek njerëz çështë sinqeriteti është ata që e dinë atë. Ata që e dinë atë dhe ata që e besojnë atë që Zoti Xhelel Xhelalu duhet adhurohet i sinqert, sepse nuk pranohet e vepër nëse nuk është i sinqert. Nga kjo pyetje mund të dalim edhe një pyetje tjetër që mund të themi: sinqeriteti lind bashkë me njeriu apo ai e kultivon atë gjatë jetës? Po, mund ta themi këtë sepse subhanallahu, momenti ka lidhje shumë me besimin, se momenti që njeriu thotë që krijuesi im është Zoti Allahu, atëherë do të thotë me fjalë që zemra është një krijesë për krijesave të Zotit. Mendja që ne kemi është një krijesë për krijesave të Zotit. Dhe nuk mundet që Zoti të krijojë diçka kundër besimit ndaj tij. Prandaj njeriu lind duke besuar me sinqeritet që quhet natyrshmëria e pastër. Fjalë thot profeti Muhammed alayhis salam, çdo bir i Ademit lind në natyrshmërinë e pastër, në sinqeritetin ndaj Zotit, në pasërtin reale. Amo janë rrethana tjera që e ndryshojnë atë dhe humbin atë. Amo origjina e krijimit të njerëzit është në sinqeritet. Pse? Sepse thot profeti alayhis salam, është marr përpara se më kriju njeriu si qenie, shpirtrat janë marr dhe janë pyetur: kush është Zoti yt? Ata kanë thonë: ti je Zoti jon. Dhe mos thotë Zoti pastaj: mos thoni ditën e gjykimit që nuk e kam thonë. Dhe nuk e kam paraqitur çështën e sinqeritetit të vet. Po, në drejtë, domethënë sinqeriteti në vetvete është virtyt. Domethënë që njeriu e merr, domethënë në lindje kemi pjesën e karaktereve, mund të themi. Për shembull, njerëzit janë krijuar me karaktere të ndryshme, kapacitete të ndryshme, mundësi të ndryshme fizike, shpirtërore, domethënë në forma të ndryshme. Edhe në fakt tu deli një mirësi e bukur e Zotit, se Zotit kërkon bashkëpunimin. Sepse një për shumë, një me kapacitet madhë nuk bëjë një punë më të vogë, se i duket do të bëjë të kusht tjetër, atë këtë do të bëjë një punë tjetër. Vetëm bashkëpunimin si e suksesit. Kjo është në parantez, pra. Kjo është diska e bukur që Zotit ka kryu në ndryshe, të ndryshëm njerëzit, që të bashkëpunojnë, se dhe suksesin e ka avu tek bashkëpunimin. Kurse përsa për këtë lindjes, përsa me karakteret ndryshme njerëzit, dikush mund të jetë i shkathët, i shpejt, dikush më i ngathët, për shumë në karakter, dikush mund të ketë disa dhuti, për shumë që jep Zoti në disa shkenca, në disa fusha, për shumë veçanta dhe punëtarisë të kësaj bote. Dhe kurse sinqeriteti, ashtu si sa imani, është një virtyt që vjen me besimin. Pra, kemi dhe njerëz që nuk janë pa besim, por janë të ndërgjeshëm, kanë edukatë qytetare, kanë ashtu. Kjo lidhet thjesht me çështjet e kësaj bote. Do të thonë, ai ka një edukatë, ka një kulturë që në këtë botë e meriton atë respektin, atë. Kurse ai sinqeritet që vjen nëpërmjet besimit ka dy, ka edhe këtu, ka edhe shpërblimin tek Zoti, sepse nëse ai ka disa vese, dëshiron për shembull të luftojë me veten, me nefsin, me egon e tij, vetëm për hir të kënaqësisë dhe ai krijuesit, dhe ai fiton kënaqësinë Allahut gjithashan. Pra kjo është një veçantë. Mund të është e drejta, duhet të jap një shembull nga vetja ime për ta bërë një çik më shumë ilustruese. Ishte viti 91. Sa u hapë medreseja e Tiranës, unë isha në Zëndës. U hapë medreseja e Tiranës.
Edhe ashtu si në çdo vend të botës, domethënë që kur hapen feja që sjellin dhima për shkakun, ashtu edhe nga vendet arabe erdhën disa ndihma, disa paketa paku që u shkarkuan te komuniteti musliman. Unë isha i vogël, 14 vjeç, diçka e tillë. Edhe po shkarkoshim këto pakut e ndihmave nga mamunja. Në një moment, për shkakun nga kjo pako, po ishte viti 91, mos harroj, bie një çokoladë, një çokoladë e madhe. Edhe në atë moment nuk kisha asnjë. E mora çokoladën e futa nga pjesa qera. Edhe vazhdova. Edhe më pyet nëna, e tregoj këtë nënës time, Rahmet, pas në shtëpi, kështu që ndodhi. Po kishte njëri atë, thonë, jo, s'kishte njëri, po pse se mora atë? Unë dashu më shef zotë, s'kishte njëri, po më shef zotë, ma të sinqetit e pasër, që ishin, po më shef zotë, thashu. Edhe kalu vitet, unë e kisha harruar këtë pjesë, më thonë, studimet mbaruan e një. Ma përmend nëna tashti ku më mbrapa, para disa viteve. Sigurisht, ku ma përmend nëna, më kujtu edhe ngjarje konkrete. Dhe më thënë, ishte bërë përshtypje fjalla, ime, dhe më thënë që shiko se nuk ka njëri, nuk më shef një, për më shef Zotit. Dhe më thënë, kjo është besimi, pra, a i besimi pasër, dhe më thënë, të mësonët e sinceritetit. Dhe kjo është dalime midis një besimtar dhe besimtarit, sinqert, flasim të dy, sepse një besimtar jo i sinqert, këshu një person që nuk beson, për që është i sinqert, në një moment, kur nuk shikohet, nuk dihet, nuk merret veshme, ai mund ta bëj, sepse nuk i kushton asgjë më e marr. Po. Më bëj vetëm diçka që nuk është e tij. Ama një besimtar i mirë, i sinqert, e di shumë mirë që edhe pas pati njëri, edhe pas pati kamera, po të themi, përveç njerëzve, e di shumë mirë që monitorohet nga Zoti, sepse dhe ka kujdes në hapi që ja. Shumë sinqert, shumë sakt. Ne cekëm pak edhe më lart se çfarë për punët që kryen me sinqeritet. Mund të thua çfarë frytësh përfitojnë nga punët që kryen me sinqeritet? Prej punëve që kryen me sinqeritet është që është një pastërti e cila të jep qetësi në zemër. Me fjalë, prej punëve janë shumëta, po përmendin disa. Para punës është që Zoti Xhelaluhu, atë i cili bën punë sinqert, e ruan nga të këqijat. Si kjo është një frytë. Po, kjo është ruajtje. Fjalë, atë që është fjalë të qetë të sinqertin e ruan Zoti. Jusufin alayhisatu sallam, profetin Jusuf, çka ka lë Jusufi, e ruajti Zoti Xhelaluhu dhe tha: "Linasri fa'anka su wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin." Ne e ruajtëm Jusufin dhe e largum atit të keqen që i erdhi. Pse? Sepse ai ishte prej robëve tanë të sinqert. Fjalë sinqeriteti e bën Jusufin që shpëtoi nga gjëra shumë këqija. Po gjithashtu sinqeriteti të liron nga gushtimet e jetës, nga vështirësitë e jetës. Si ato tre persona të cilët u futën në një shpellë dhe me thonë drejtën ata s'po hapshin gurin dot. Dhe ato u lutën me duat e sinqerta dhe me punët e sinqerta që kishin bërë. Një prej tyre kishte prindrit gjallë dhe përpara se të hipte qumësht fëmijëve të tij dhe nonë edhe gruas bashortes, shkon e vjen nga baktia natën dhe i shef që nona dhe baba i kishin zot gjumi. Dhe fëmijët ishin duke qajë, duke prit qumshin. Thot nuk i thash fëmijëve të mi, për i thash nonës time. Tërsa u zhjunë nëna ime, ja thash nonës parës. Piu nëna ime, dhe pas e fëmijët e mi. Respektim dhe nonës. O Zot, nëse e kam bëtë sinqert, të duaja, të hadithi, nëse e kam bëtë sinqert për hitën, o Zot në liron nga kjo. Ka kjo vërshqësi që në ka ndodhë, të guri, së të shpjela. A i tjetëri, ishte punojës tek një biznesmen, por se nuk e mori rrogën, u largua dhe u largua një vit. Pronari me rrogën e tij të vogël e mori dhe e menaxhoi lekun e tij dhe i krijoi bizneset më dha. Në atë kohë biznesi më i madh është me pas shumë dele dhe shumë bakti. Dhe kur vjen personi që me pretendon që të marrë atë rrogën e pakët, tha, o shef, tha, kupton, dua të marr atë që kam lënë para i vitit. Ai shef gjithat e bakti që janë tek ajo ara e madh atje. Tha, po, tha, është e juja. Jo, tha, është e juja, tha. E mora lekun ta, tha, e futa në menaxhim, tha, dhe këshu vazhdoi dhe rjedhoi leku jota dhe e gjithë pasuria jota. Dhe o Zot, nëse kam bërë për hir tënd këtë gjë, liroj atë.
Po gjithashtu dhe ai i cili i erdhi, ajo e cila dëshironte që të bënte marrëdhënie, si më thon, imoralitet me të, dhe ky e donte atë gjë, po momenti që erdhi fakti, i erdhi ai sinqeriteti me Zotin të pastërtia që kishte në zemër dhe i tha sa të largu, nuk dua. Edhe Zoti ju lut, o Zot, nëse kam bërë për hir tënd, më fjalë, njeriu mund të lidhet me Zotin nëpërmjet duas dhe Zoti nëpërmjet sinqeritetit të tij që është i sinqert i hap rrugët. Prandaj thot hadithi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk bën një punë besimtari të sinqert, hadithi, vetëm se Zoti xhelxhelalu ja ngren gradët, ja ngren gradët dhe ja liron gjoksin e tij. Fjalë, kjo është e para, që e para është që të ruan, e dyta është që të largon. E treta mund të thënë që sinqeriteti mund ta bëjë njeriu si gjithmonë të fortë. Ai i cili ka sinqeritet është i fortë. Pse është i fortë? Pse? Sepse Yunusi alayhis salam kishte një fjalë e cila ishte e sinqertë dhe ishte mund në barkun e balenës dhe ai e tha atë aty. Dhe e tha sinqertë dhe Zoti Xhelaluhu e shpëtoi. Në momentin që njeriu ka në zemrën të një punë sinqert, ai është i fortë, sepse ka Zotin Xhelaluhu dhe ruan të punën e tij. Sepse ai që nuk është sinqert, as dynja nuk e mblodhi, pas ahireti nuk e fitoi. Ai i cili është sinqert, dynja e fitoi, e mblodhi me fjalë dhe xhenetin e Zotit e fitoi. Ky është më i fortë. Po, ka shumë. Po dëmet e punëve që nuk kryen me sinqeritet, por me hipokrizi. Këto janë të shumta. Po thuaj se çdo gjë, po çdo çdo gjë e cilët djalë e cila njeriu nuk e bën për hir të Zotit, ajo e cila ajo punë është refuzuar, thotë është një punë e shkuar kot, më thënë. Është sepse thotë fjalë gjithë dietarët e hadithit në librat e tij që kanë lexuar, si Imam Buhariu, Ibn Hajeri dhe të tjerë, në hadithin e parë vendosin inna malamanu biniyat. Të gjithë punët varet sipas niyetit, sinqeriteti që ka bën njeriu. Çdo punë që bën njeriu do marrë dhe shpërblehet sipas njëtit që ka. Dhe thekson dhe hijretin. Ai i cili merr hijret, ky është puna. Për hir të Zotit, do të shpërblehet për hir të Zotit. Dhe ai i cili merr hijret, bën një punë jo për hir të Zotit, do të shpërblehet me atë që ai e ka bërë. Fjalë edhe neve, nëse siç tha dhe profesori nderuar, tha njerëzit në jetën e kësaj bote, qoftë musliman dhe jo musliman, mund të jenë sinqert. Po Zoti Xhelaluhu i asie drejtsinë të sinqeritetit tyne, për shembull puna e tyne do të shpërblehet edhe nëse ai nuk është musliman. Po ditën e gjykimit ai nuk ka gjë. Sepse ditën e gjykimit xheneti nuk do të futen vetëm se njerëzit sinqert. Vetëm ato punë që janë sinqerta. Prandaj edhe kam dëgjuar profesorët në një ligjërat që ne muslimanët jo vetëm që do të punu punë të mira, por do të punojmë të sinqerta. Jo vetëm që jemi të urdhëruar për punë të mira, që të bëni bomë, po duhet të shoqërohet të sinqeriteti mbrapa. Kështu që besimtari, nëse nuk e bën sinqert, Zoti na ruaj, nuk e na vjen në zor me thon po si ali xhenemit. Sot për shkakun në kohën tonë, shumë duke qenë se do të dalë prapë pak ke rrjetet sociale, sepse secili nga ne ka një smartphone, ka disa profile për shembull e tjerë, që është diska më dukshme dhe më e shpejtë, se ka dhe evenimente dhe ngjarje të tjera. Këtu njeriu do të ketë kujdes për egon, e bëre për egon apo e bëre për një kauz të tjerë të rëndësishëm. Për shembull në rastin konkret, qofse për shembull një postim ose një reklamim ose një për shembull të kësaj natyre, qofse bëhet për shembull për institucionin që përfaqëson, këtu nuk ka egoizëm. Pra, ku shurët egoizm? Egoizm është kur ti për shumë do të reklamosh vetën tënde, të mund të dukesh vetja për shumë në sytë e tjerëve, në më të më ngejtë vetën tënde në format ndryshme. A i shurët egoizm, a i nuk ka asë një profitim aty. Në qofse një bamirësi ku bëhë për shumë reklamohet në bazë institucionin, tu nuk ka se egoizëm, por nuk ka egoizëm, nuk ka keq përdorje, sepse çdo gjë mund përdoret për mirë dhe për keq. Edhe rrjetet sociale mund përdoren për mirë dhe për keq. Por ne po flasim për rastet ku përdoret për mirë, thjesht sa i sinqert është ai dhe a ka se vap apo jo. Ne po flasim vetëm për këtë, pastaj. Do të thonë kur është ana që nuk merr njeriu kënaqësinë e Zotit, ana kur do
kupton vetën e vetë me reklamu edhe me egon e vetë me e fryrë, se themi, në atë formë. Kjo është pjesa negative dhe që i bëndëm sinceritetit. Kurse pjesa, kur ti reklamon për shumë një institucion bamires, për shumë, ose vëndë ku punon, ose e ke pjesë të punës, e ka për shumë lezër sa dushë janë, me firme të ndryshme, për që ka pjesë të punës, a i e për me sinceritetin e vetë, për shumë, edhe a i për punën e vetë që bënë, sepse do të që edhe tek familja legun, rogën, do mbaj gruan, babën, nënën, fëmijët, edhe ajo puna që bën, në momentin që e shoqëron me besim dhe sinqeritet, domethënë, edhe inshallah me sevap të kimadit të Zotit. Së fundi dua t'ju pyes edhe për disa shembuj nga jeta e profetit, jeta e sahabëve apo njerëzve të mëdhenj të historisë islame. Mund ta jepni disa shembuj sinqeriteti? I gjithë jeta e profetit Muhammed alayhisalam nga fillimi deri në mbarim është sinqeritet, sepse ato shokët e tij në një fragment në një hadith profetit sallallahu alajhi wasallam kur i erdhën dhe lavdruan shumë profetin sallallahu alajhi wasallam, i tha mos më lavdroni, unë jam vetëm një rob i Zotit dhe i dërguar i tij. Këto ngritën ai shumë saqë e ngritën jashtë konceptit profetis, i cili është vetëm komtues i asaj që Zoti Xhelalu i ka zbritur atij. Dhe kjo ka të bëjë me sinqeritetin. Pastaj kur i zbriti Zoti Kur'anin, ai nuk e fshehu fjalën e Zotit, po e tha sinqert për njerëzit. Kjo është sinqeritet, sepse të thuash të vërtetën me urtësi dhe me butësi, kjo është sinqeritet. Dhe profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam nga fillimi deri në fund, pavarësisht se do priste fjalë jo të mira, prapë ai e dinte që kjo gjë, kumtimi i fesë dhe mesazhit ndaj Zotit Xhelalu, është sinqeritet, dhe sinqeriteti gjithmonë bën mirë. Por kemi edhe historinë, po kujtohet tani, e sahabiut Ka'b ibn Malik, kur profeti Muhammed alayhis salam udhëtoi në Tebuk, dhe Ka'bi u angazhua me kuajt dhe me diçka në Medinë, dhe nuk e arriti. Ka'bi dhe disa të tjerë. Dhe ndetin Medinë, thot vetë Ka'bi, thot isha unë, thot, dhe munafikët dhe njerëzit që nuk ishin mundësi, thot. Edhe e frikësoj vetën shumë, po nuk mundi të arrisë ato sepse ato hikën, dhe i menoj që dhe kap sot, dhe kap mod, sepse karavani ishe mbi 30.000 veta. Dhe kërë erdi profeti Muhammed alayhis salam në shkurtimin e historisë, vishin njerëzit i cilët ishin hipokrit, që i kishin dëmtu dhe dëmtojnë besimin e tyne në përmjet syve të njerëzve dhe veshve të njerëzve, që ato të marrin lavdratat ose ata siç tham nuk e barazojnë peshën e zemrës që ata besojnë me të, erdhën munafikët dhe i thanë justifikime që unë nuk erdha se si u binda Zotit as ty dërguar një tyre. Profeti alayhis salam, tek Zoti e keni ju, tek Zoti e keni ju, dhe vazhdonte. Kur erdhi Ka'b ibn Malik, që ishte shoku i tij, i tha Ka'bi, po ti o Ka'b, thot, pse nuk erdhi, tha. Tha Ka'bi, tha, kjo ishte sinqeriteti i madh i shokëve të profetit alayhis salam. Tha i dërguar Allahu, nuk më pengoja si gjë. Atë kjo ishte vërtetësia e zemrës. Nuk më pengoja si gjë, me ta mush me një dyer. Sepse ti e di që un jam një nga poetët që e di më mirë poezinë nga sahabët. Dhe po thoja që të vija me justifikim, do të më besoje. Po, do të gjej justifikim. Do të gjej bukurin. Me të bukurin do të më besoje. Por jo, tha, nuk kam pas asnjë justifikim. Thjesht më mashtruan disa gjëra. Tha profeti Muhammed alayhisalam, ente sadik, ti je sinqert. E vërtetoi zemrën e tij, ti je sinqert, tani prit ti tobe nga Zoti xhelal. Prandaj gjithë jeta e profetit alayhisalam ishte mësimdhënie tek shokët e tij për dy gjëra. Për sinqeritetin ndaj Zotit Xhelalu që do të madhurojë Zotin të pastër e tjerë, dhe morali që ato të kishin me njëri tjetrin. Një prej moralit që ishin me njëri tjetrin ishte kjo historia e Ka'bit dhe histori të tjera. Edhe lipi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Hazreti Alimut radhiyallahu anhu, në një betejë, kur në një betejë vuri armikun përfund, edhe në momentin që do ta godisë për ta vrarë, pra Alimut radhiyallahu anhu, ai i përshtynë surat. Edhe aty ndalon. Ali radhiyallahu anhu ndalon. Edhe nuk e vret. Edhe e pyet, pse s'më vrave, thot. Në fillim, qëllimi ishte më të vrapë hiç Zotit, thot, si armiku im. Por kur përshtynë surat, më ngatru qëllimi, thot, me egon tim, sikur do të vrisa për
për egon po, për inat asaj stati veprimi. Pra ndaj edhe u shmanga. Pra shiko se sa e dalon në jo pjesa e qëllimit. Po, jeta profetit dhe gjithsave është mbushur plot me shemi sinceriteti që po. Sot nuk më bërën do të po t'i përmëndim gjithë. Unë ju falenderoj shumë për këtë biset këndshme. Të ndëruar dëgjues, ne kemi ardhur në fund të emisionit Koha për Syfyr. Lut Zotin që të na bëj prej njerëzve të tij të sinqert. Uroj që të kalojë një ditë agjërimi sa më të lehtë dhe të pranuar. Bashkë takohemi në emisionin e ardhshëm.